Parlamenti debatoi sot për rritjen e çmimit të naftës pas nisjes së konfliktit në lindjen e mesme. Qeveria argumentoi se bordi për transparencën dhe mekanizmi i uljes së akcizës pasi çmimi kalon 220 lekë për litër është i mjaftueshëm për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve në këtë kohë krize. Ulja e nivelit të akcizës gjithashtu do t'japi impakt edhe në uljen e TVSH-s së llogaritur në momentin e importit të karburantit dhe në total efekti i uljes së karburantit për litër nga ulja e akcizës dhe TVSH-s në import arrin në masën 9.45 lekë për litër. Por opozita deklaroi se kjo masë është e pamjaftueshme dhe i kalon qytetarët pa mbështetje përballë rritjes së çmimeve. Nuk ka akt më absurd se kjo që propozoni sot në parlament. Ky hajduti i Shqipërisë me taksën më të lartë në botë mbi litrën e naftës i detyron shqiptarët të blejnë atë me 2.2 euro. Në Gjermani, dje nafta në pomp ishte 2 euro. Në Shqipëri, nafta në pomp 2.2 euro. Rroga në Gjermani 6 herë më lartë se në Shqipëri, 8 herë më lartë. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha replikoi me socialistin Erion Braça për modelin e taksave që rëndojnë mbi karburantin dhe heqjen e mbështetjes për fermerët. Nuk ka diskutim se nëse vën taksën më të lartë në botë, je mëkatari më i madh ndaj qytetarëve tu, ndaj fermerëve tu. Dhe unë prisja që ti sot po të mos ishe hipokrit siç jetë filloja grevë në Uris këtu për çmimin e naftës për fermerët. Po të hoqi Belinda nga Lubia, nga Thirrë dhe tani nuk pyet më për ta fare. Modeli i taksave është një zgjedhje shumë e qartë politike e jona. Shumë e qartë. As i iki fare asaj historie. Mbi një model të gjetur kemi bërë politikën tonë. Është shumë e qartë kjo gjë. A është ky niveli i taksave më i lartë në botë? Jo. Shiko, të çojnë këtu njerëz që për 6 vjet, plus 8 vjet, 14 vjet, 14 vjet, kur nuk i dhanë 1 litër naftë bujqve, pa akcizë, 14 vjet rresht, pa akcizë, natyrisht që është e tepër. Partia Demokratike ka mbrojtur në kuvend propozimet e saj për të ulur taksën e qarkullimit nga 27 lekë për litër që është aktualisht në 7 lekë për litër dhe heqjen e akcizës për gazin si rruga për të mbrojtur qytetarët përballë rritjes së çmimeve.